David Konstelancik i emëruar nga presidenti Biden për të shërbyer si ambasador i Shteteve të Bashkuara në Shqipëri, parashtroi para Komisionit për Marrëdhëniet me Jashtë në Senat gjatë seancës së konfirmimit për parësitë e tij si ambasador. Nëse konfirmojmë në këtë detyrë, do të bashkëpunoj me Shqipërinë për të forcuar institucionet demokratike dhe institucionet e drejtësisë. Presidenti Joe Biden e ka përcaktuar luftën ndaj korrupsionit dhe krimit të organizuar si pjesë të strategjisë sonë kombëtare. Kjo është një sfidë kryesore për vendet e Ballkanit Perëndimor. Përparimi i reformës në drejtësi do të ndihmojë përparimin e Shqipërisë drejt integrimit evropian. Një nga sektorët e bashkëpunimit të ngushtë me së dy vendeve, tha ambasadori emëruar, do të jetë forcimi i mëtejshëm i partneritetit në mbrojtje. Sulmi kibernetik i Iranit ndaj Shqipërisë në vitin 2022, tha ai, tregoi nevojën për të investuar në infrastrukturë dhe trajnime për të ndërtuar një sistem kibernetik të qëndrueshëm. Shtetet e Bashkuara, tha ai, kanë dërguar ekspertë në Shqipëri për të riparuar dëmet e bëra dhe kanë ofruar 50 milion dollar për këtë qëllim. Një përparësi e tretë, theksoi ai, do të jetë forcimi i klimës së biznesit. Konstelancik ka shërbyer në Shqipëri edhe më përpara në periudhën 1992-1994 si përfaqësues i parë për çështjet politike dhe ekonomike në ambasadën e Porsa Hapur Amerikane në Tiranë. Ai është një diplomat me një karrierë 30 vjeçare. Ai ka shërbyer dy herë në ambasadën amerikane në Moskë, në misionet e SBA-s në OSBE dhe NATO, si dhe në Ankara të Turqisë. Nëse kandidatura e tij miratohet nga Senati, diplomati do të zëvendësoj ambasadorin aktual amerikan në Shqipëri, Yuri Kim.